Në ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Ja receta më e fuqishme e bojës së flokëve, pa kimikate, natyrale dhe të përhershëm, që mbulon flokët e thinjur. Ka qindra ngjyra të ndryshme të flokëve në treg, të cilët pretendojnë se mund të mbulojnë flokët gri, por le të jemi të sinqertë, ata nuk bëjnë një punë të shkëlqyer dhe mund të jenë shumë të shtrenjtë. Fatmirësisht për ju, kemi një recetë natyrale që me të vërtetë funksionon dhe do të mbuloj flokët tuaj të thinjur në një kohë të shkurtër. Për bërësit, 6 kokra patate, një shishe shampo, një balsam për flokët, një tenxhere, një kules dhe një filxhan i madh. Si ta përgatisim? Së pari qëroni patatet dhe lërini të zjejnë në temperaturë me 2 litra ujë për rreth 30 minuta. Më pas, kullojeni këtë përzierje dhe merrni lëngun e saj. Dhe pasi e lëm të ftohet pak, e hedhim në një shishe. Para se të përdorim këtë kur, lani flokët me shampo në mënyrë që të hidratoni ato dhe më pas hidhni dhe lëngun e patatës tek flokët, duke e lënë të veproj kështu për 20 minuta. Përfundojeni procesin me një balsam flokësh, përsëriteni procesin çdo herë që lani flokët tuaj, dhe do të merrni rezultate të shkëlqyera. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.